Shëndes ka zemra të gjithve, kjo sal, sërë të përne ka kënë plët, sepse ishit ju me dëshirën tuaj, me pasionin tuaj, me respektin tuaj për ne, edhe për ne ishte plët sala, sepse ishit ju këtë të pranishim. Zemër, dua të bëjmë këngën tërë. Të ndaj gjithë Salimani, me më jofë që po të mbarë. Në këtë dokumentarin shkurt që e fat ndër shumë e shumë orë misione për të mbajtur Salimani dhe vargjet e dedikuara të lexuara nga aktori Tom Gjergji, hapim këtë përkujtim dhe këtë promovim livri për të ndjeri, por të gjallim në mesin ton gjithmonë rapsodin Salimani. Mërkimtar të ndëruar, dashamir të artit të kulturës, ju të respektuar, që respektoni ata që veprojnë dhe punojnë dhe lanë veprat e tyre mbas, ju përshëndes
nga shpirti e zemra. Përshëndes të gjithë përfaqësuesit e shoqatave dhe ata që gjetën kohë të jenë këtu në mesin tonë. Nuk harrohet kurse si dhe duhet përshëndet në respekt të madhë familjen e ndëruar të ndëruarit Salimani. Prandaj në vazhdim, fjalën do t'ja japim Gjeladin Zeneti. Zonja dhe zotrin. Mirë se keni ardhur në mbrëmjen përruse të librit të Salimanit, e cila një herët është edhe mbrëmje përkujtimore që i kushtohet këti artisti të madh të këngëve popullore dhe rapsodike. Të flitet për jetën dhe veprimtarin artistike të Salimanit duhen orë të tëra, por unë shkurtimisht do mundohem që me disa fjali përshkruaj jetën e tij pasur artistike dhe bashkë me folësit e tjerë të mbrëmjes, do të mundohemi që sadopak përkujtojmë dhe nderojmë këtë artist tonë të ndjerë. Pra, në një tref me traditë të pasur folklorike, gjithashtu e kaluara pasur me ngjarje historike dhe kombëtare të kësaj treve ndikoi në frymëzimin atë dëtarë të Salimanit. Dhe që në një moshë të re, Saliu tregoi interesim për këngët popullore dhe shpejt filloi të zotroj përdorimin e instrumenteve muzikore si fylli, lahuta dhe çiftelia. Por, Saliu nuk do të shquhet vetëm për mjeshtrinë e përdorimit të këtyre instrumenteve, por edhe për interpretimin e këngëve me zërin e tij të bukur dhe të ëmbël, i cili më vonë do të bëhet i njohur jo vetëm për malësinë e tij, por për mbar Shqipërinë dhe ne në të gjithë trevat shqiptare. Mjeshtria dhe talenti i tij artistik nuk do të ndalet vetëm në interpretimin e këngëve, por edhe në krijimin e teksteve dhe kompozimin e tyre. Shumë këngë të tija patën një hon të madhe, gjithku ku flitej dhe ndigjohi Shqip. Këngë këto që ndikuan në brumosjen e brezove të ri me ndjenjen e dashurisë ndaj muzikës dhe folklorit shqiptar. Këngë këto që ndikuan në frymëzimin e dashurisë ndaj adheut. Salimani nuk i këndoi vetëm trevës së tij të lindjes, por ai thuri këngë për të gjitha trevat shqiptare. Janë të pakt ata të cilët nuk kanë dëgjuar këngë tashmë tepër të njohura si Oj Kosovë, Hej Tunja Tjeta, Moje Mira nga Gjakova, Moje Mira Bregu Cemit e shumë këngë të tjera. Por ne që jetojmë jashtë kufive administrative të shtetit tonë anë të Shqipërisë, këngët e Salimanit ndikuan jo vetëm në ngritjen e ndjenjes e admirimit të lartë për këngën dhe folklorin kombëtar, por njëkohësisht edhe në ngritjen e vetdijes tonë kombëtare. Për rreth 3 dekadave Salimani ishte në ballë të grupeve folklorike të Shkodrës dhe Malësisë së Madhe dhe si udhëheq i shoqërive kulturo-artistike ka arritur të marrë shumë çmime në festivalet e asaj kohe që janë organizuar në mbarë Shqipërinë. Gjithashtu Salimani ishte pjesëtar i ansambleve që përfaqësonin Shqipërinë në skenat ndërkombëtare. Fati i hidhur e desh që Salimani bashkë me familjen e tij largohet nga Shqipëria dhe të vendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai megjithëse u largua nga dhëu i tij, asnjëherë nuk u nda nga krimtaria e tij artistike dhe me ardhin e tij në Detroit në vitin 2000, ai me njëherë u enkuadrua në jetën kulturo-artistike dhe të komunitetit shqiptar atje me çrast organizoi koncerte dhe udhëheqi manifestime të tjera kombëtare që kishin për qëllim ruajtjen dhe kultivimin e gjuhës, traditës dhe artit tonë edhe në diasporë. Salimani, përveç formës së kënduar, u përkujdes që edhe përmes formës së shkruar të përcjellte të gjeneratave të ardhshme dhe kështu ai shkroi dhe pojtoi libret e tij malli për malet si ikin vitet dhe cilët përbën tekste të këngëve dhe poezi me tema rapsodike. Dhe libri i tij i fundit që kemi dhe sonte këtu prezant për të cilin edhe jemi mbledhur sonte quhet Mbrapa Lash Këngët e Mia. Pasioni i tij zjarrt për këngën dhe folklorin nuk të ndalin asnjëherë. Tingujt e çiftelisë Salimanit tingluan deri në momentet e fundit të jetës së tij. Dhe me 29 dhjetor 2009 në Detroit të Shtetit të Bashkuara të Amerikës,
në moshën 65 vjeçare, mbylli si një herë e përgjithmonë artisti i njohur Salimani. Derisa familja dhe të afërmet e tij humbin njeriu e shtrejt dhe të dashur të tyre, malësia e madhe humbi talentin e madh të muzikës, kurse kultura shqiptare dhe kombi shqiptar në përgjithësi humbi kolosin e këngëve popullore rapsodike. Populli shqiptar do të jetë gjithmonë mirënjohës ndaj kontributit të Salimanit për artin dhe kulturën tonë kombëtare. Ju falenderoj për vëmendjen. Falemderoj zotin Gjelatin Zenerin dhe në vazhdim mendoj se do të ishte edhe dëshira e gjithë juve që t'i japim fjalën shoqës së Salimanit. Pra në vazhdim, Feti Mani. Për e thonë dy fjallë, mi u falenderu nga zemre, që janë të fjallë që ndari ma shpirti për ju shumë bashkomës dhe dashamir të Salimanit, një posish kurinit të arzimi dhe të familjes Salimanit. Me folë për Salim, unë nështë ka matë, unë e ka matë letë me folë për shemë në edhe si ju, si shokë që njifri për krimtari, por unë edhe si njeri. Se kam pas fatin e madh me jetu 41 vjetë e martume me te, e një vetë fejes, e një vitë njohje, 43 vjetë kena në isë bashku. Dhe pata fatin e madh në jetë që me jetu me njeri unë i mirë. Jeta jeme me Salim ka kenë kërejte për kryme, jo se ka kënë dhe koha, mason e fmi të rrite, ka pasë dhe luhatje, por Salimani ka ditë gjithë qka me të lërgu të keqen, me të dhanë kurajo, me vazhdu, edhe mu më ka angazhu në krim të rinë e ti, për me më dhanë edhe mu, unë isha mësuse. E mërësia ma dhe ka pasë gjithë mund, si më thonë, dialektike dhe gjona, kurse ale i përdojtë e krimtari edhe më thote mu, në ku thote fetë fajtë më shërë, hajtë redaktoria jeme, më ndote edhe mu me më dhoni fije kredibilitet krimtari me ti. Me folë për Salin si familjar, kam qa flasë dhe nesër, por unë të zëmo zjatë shumë me atër. Vërdu mjo falenderu nga zemre, se ju jeni ata që jadhat, shteti amë jadhat titullin me ngusht të vitit 1979, jadhat titullin artisti meritum, por shpejt populli ti, katër anë të globit, sa i s'ka pas kufisale, nuk i ka pënu për shamull kanë prejnë vërmoshe dhe një sport si ka kënë.